Kreu i Spagut Altin Dumani raporton në parlament dhe deklaron se nuk ka asnjë lidhje me politikën e Timi për inceneratorin i gjatë dhe i ndërlikuar. Deputeti socialist Bledi Çuçi dëshmon në prokurorin e Beratit, ish ministri brendshëm, pyetjet për zhdukjen e 50 tonë metaleve në kombinatin e Poliçanit. Freddy Beleri del nga burgu i fjerit dhe nisë drejt Athinës, i zgjedhuri eurodeputet, thot se do të ankimoj dënimin e tij deri në Strasburg. Në 6 muaj në Shqipëri janë regjistruar një numër rekord automjetesh, duke arritur në 50.000 vetëm në maj, u importuan 10.000 automjete. Ora 19, mbrëmë nga Vision Plus, ky është edicioni kryesor i lajmeve. Mbas titujve, shkojmë me radhë. Kreu i prokurorisë së posaçme, Altin Dumani, i hodhi poshtë të gjitha akuzat e bëra ndaj tij për lidhje me politikën, duke thënë se zbaton vetëm ligjin. I pyetur gjatë raportimit në parlament për inceneratorin e Tiranës, Dumani tha se Spaku po verifikon rolin e çdo personi të përfshirë, por hetimi është i ndërlikuar. Për 3 ore 40 minuta drejtuesi i prokurorisë posaçme kundër krimit të organizuar e korrupsionit Altin Dumani u përball në parlament me pyetjet, por edhe me akuzat e deputetëve të Partisë Demokratike. Në seancën plenare vetëm 2 deputetë majorancës zgjodhën t'i drejtojnë pyetje kreut të Spakut, dhe mbledhja e parlamentit u dominua nga deputetët e opozitës, të cilët u fokusuan tek çështja e inceneratorëve, tek kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj, kryeministri Edi Rama dhe tek izolimi i lirëve të tyre Sali Berishës. Nga fultoria ku vendi drejtuesi Spaku Dumani, së pari u kundërpërgjigj akuzave të opozitës se prokuroria e posaçme dhe ai vetë personalisht janë vendosur në shërbimin e majorancës socialiste. Nuk jam pjesë e politikës, por kam asnjë lloj lidhje me politikën. Gjithë karrierën time e kam ndërtuar të tillë jashtë politikës. Drejtuesi Spaku shfryzoi raportimin në parlament për t'u kundërpërgjigjur edhe të gjithë sërave kritik të opozitës se prokuroria nuk po bën detyrën e saj. Tani, që të thua, është mirë, që erdhi kjo ditë, kur të arrestosh një ish minister, një ish kryeminister, gjyqtar, prokuror, apo deputet, nuk e bërë asgjë. Në raport me çështjet konkrete, hetimi për inceneratorin e Tiranës ishte çështja për të cilën bën më shumë pyetje deputetët e opozitës. Por Altin Dumani sqaroi se nuk mund të bëj komente për çështje që janë në hetim. Ajo që mund të them është se hetimi është shumë kompleks dhe se SPAK ka hetuar dhe dëtoi çdo fakt të mundshëm penal, si dhe rolin e çdo personi të përfshirë. Drejtuesi i Spakut shmangu çdo koment në lidhje me pyetjet e opozitës për përgjegjësinë e Erjon Veliajt në çështjen e inceneratorit të Tiranës. I vetmi synimi joni është krija një hetimi objektiv dhe shterues me qëllim dhënien përgjigje edhe gjithë këtyre pyetjeve. Drejtuesi i Spakut shmangu komentet edhe për pyetjet e opozitës në lidhje me kryeministrin Edi Rama, pse nuk është thirrur asnjëherë shefi i qeverisë për t'u pyetur në Spak në lidhje me çështjen me Gonikël. Edhe kjo çështje është në hetim paraprak dhe vazhdon të kryhet hetimeve, është vlerësimi prokurorit të çështjes se kur do thras, kë do thras, momentin kur do e thras. Asnjë koment drejtuesi i Spakut nuk bëri as për liderin e opozitës Sali Berisha dhe akuzat e opozitës se ai po mbahet në arrest shtëpie pas një fakt. Ju thoni se nuk ka akuzë, por edhe vetë vendimi gjykatës saktimit mas sigurimit e ka bërë qartë veprën penale që i atribohet në cilësinë e personit ndaj cilit zhvillohen hetime, që është ajo parashikuar në nënin 260 i kodit penal. Në raport me një prej shqetësimeve kryesore të Partisë Demokratike, hetimin e krimeve elektorale, drejtuesi i Spakut Altin Dumani sqaroi se në janarin e vitit ardhshëm Spaku do të dalë me një strategji të posaçme vetëm për veprat që lidhen me zgjedhjet. Prokuroria e Beratit mori sot në pyetje deputetin Bledi Çuçi për një hetim që po zhvillon në rreth vjedhjes së dyshuar të afro 50 tonë metaleve nga kombinati i armëve në Poliçan. Vetë Çuçi sqaroi se kishte dëshmuar si person që ka dieni për çështjen. Ish-ministri i brendshëm Bledi Çuçi u thirr sot për të dëshmuar në prokurorinë e Beratit si person në dieni për të dhënë shpjegime në lidhje me vjedhjen e një sasie të konsiderueshme metalesh në kombinatin mekanik të Poliçanit.
Çështja që është regjistruar si procedim penal në vitin 2022 për shpërdorim detyre ka të dyshuar kryesor, ish drejtorin e kombinatit dhe njëherë është kryetari i Partisë Socialiste në Poliçan, Erjon Zulyftari, si dhe zyrtar të tjerë të lartë. Bëhet fjalë për rreth 50 tonë metale në kombinatin mekanik të Poliçanit që besohet se janë vjedhur, duke i shkaktuar një dëm të konsiderueshëm shtetit. Pasi qëndroi një orë 10 minuta brenda ambienteve të prokurorisë, në dalje Bledi Çuçi tha: "Isha thirrur për dëshmuar për disa rrethana që prokurori mendon që un kam DNA, ka të bëjë nëse e njoh unë shtetësin Erjon Zulyftari, pra kryetaren e Partisë Socialiste të Poliçanit apo jo, dhe a kam takuar ndonjëherë apo jo." Kaq. Ai thënë se po dorin detyrë. Po se di ajo di ai çfarë do të thonë. Jo, për mua, jo, se shumë të kjo, jo. Në fund të dhjetorit të vitit 2020, kur kombinati i armëve në Poliçan u mbyll, zyra e krimit ekonomik nisi një hetim të thelluar mbi zhdukjen e rreth 50 ton tunç nga ky kombinat. Burime nga Prokuroria e Beratit bëjnë me dije se duke qenë se dosja përfshin edhe emrat të zyrtarëve të lartë në varësi të hetimeve, do të mbahet një qëndrim në vim, nëse dosja do t'i kalohet ose jo për kompetencë SPAK-ut. Një ditë pasi mori lejen nga drejtoria e burgjeve, Fredi Beleri doli nga qelia dhe u nis drejt Athinës, para udhëtimit me avion. Ai tha se do të ankimoj dënimin e tij deri në gjykatën e Strasburgut. Fredi Beleri doli mëngjesin e sotëm nga burgu i Fierit pasi mori leje për të betuar si eurodeputet. Ai është pritur jashtë ambienteve të burgut nga bashkëshortja dhe djali, si dhe nga një makina ambasadës greke. Dua t'ju falenderoj për mbështetjen gjatë gjithë këtyre muajve. Jam i emocionuar, i lumtur. Për pjesën tjetër do të flasim në Athinë. Ndërkohë, nga Rina, si ai lajmëroi se do të ankimoj vendimin e apelit dhe se këtë çështje do e ndjek deri në Strasburg. Dua të falenderoj drejtorinë e burgjeve që mori këtë vendim. Ishte një vendim në kuadër të ligjit dhe të logjikës. Dhe natyrshëm bim pyetja pse kjo gjë kaq e thjesht nuk u bë për të marrë mandatin e kryetarit të bashkisë. Për mua në kënë fillim të kësaj çështje kam ta patur dy standarde. Vazhdojnë akoma nga ana drejtësisë këto standarde. Herë tavon dëshira e sovranit bëhet respektohet. Në 4 gusht besoj se i Mariotu do japin akoma edhe një përgjigje dhe dëshira e tyre do respektohet, do pashkirohet të kërë rezultatit gjithjeve. Sigurisht që do janë kemoj në gjitha halka të idrësit shqiptare dhe po nuk gjitha të drejten edhe në Strasburg. Beleri ka vetëm 5 ditë kohë si pas lejës të miratuar nga drejtoria e përgjithshme e burgjeve, nga sot deri më 20 korik për të shkuar në Strasburg për betimin dhe më pas të kthehet në qeli për të shlyer dënimin e mbetur për korrupsion zgjedhor. Edhe pse nën akuz për blerje votash më 10 qershor, Fredi Beleri u zgjodh si eurodeputet në Greqi. Partia Socialiste ka paditur sot Komisionin Qendror të Zgjedhjeve për bllokimin e procesit për zgjedhjet në Bashkinë e Imarës. Tashmë kolegji zgjedhor duhet që të marrë një vendim deri në datën 26 korrik për të dhënë zgjidhje ngërçit të afateve. E hëna e 15 korrikut për partitë politike do të ishte afati i fundit për të dorëzuar kërkesën për regjistrim në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Ky afat për zgjedhjen e kryebashkiakut të ri të Imarës do të shkelet. Shkaku është komisioni rregullator që nuk miratoi projekt vendimin. Ai votua kundër nga dy anëtarët e opozitës me pretendimin se dy vendimet, ai i heqjes së mandatit të Fredi Belerit nga KQZ dhe dekreti i presidentit për shpalljen e datës së zgjedhjeve janë të pavlefshëm ligjërisht. Përballë një precedenti të tillë ku rregullatori nuk arrin kuorumin e 4 votave dhe përpasoi përgatitjet për procesin zgjedhor ngecin, PS padit KQZ në kolegj zgjedhor. Do të jetë kjo trup gjykuese që do të zgjidhë ngërçin dhe t'i hap ose jo rrugën partive politike të regjistrojnë veten dhe kandidatët e tyre në garën për të parin e Imarës. Deri më tani Partia Socialiste dhe Ajo Demokratike kanë deklaruar publikisht kandidatët e tyre. Të dyja forcat politike pritet të shkojnë në zgjedhje me dy minoritar grek, Vangjil Tavo nga majoranca dhe Petro Gjikuria nga opozita. Brenda 26 korrikut kolegji zgjedhor do të duhet të zhbllokojë situatën, pasi politika do të hidhet në fushatë elektorale, atë të zyrtare. Ato do të kenë 7 ditë në dispozicion për të bindur elektoratin himariot se këtë votoj. Zgjedhjet e fundit ato të majtë një viti më pari fitoi opozita. Fredi Beleri mundi socialistin Jorgo Goro me një diferencë prej 19 votash. Mbetet për të parë nëse 4 gushtit do të jetë një fitore e dytë për opozitën, apo Partia Socialiste do të vazhdojë të drejtojë Imarën, që edhe pse humbëse, është në krye të punëve të pushtetit vendor për shkak të dënimit me burg të Fredi Belerit.
i dënuar me burgim të përjetshëm për vrasjen e 4 policëve 15 vite më parë. Dritan Dajti kërkon që të lirohet nga burgu. Pretendimet e tij ai ka dhënë përmes një videokonference në gjykatën e Elbasanit, pasi drejtoria e burgjeve kishte refuzuar të shoqëronte fizikisht. Dajti tha se apeli e ka dënuar me 25 vite burg dhe se me gjykim të shkurtuar ai duhet të lirohet. Por nga ana tjetër, gjykata e lartë pak kohë më parë vendosi që ta prish vendimin e apelit duke e rikthyer Dajtin në burgim për jetë. Në këto kushte trupi gjykues e shtyu seancën e radhës për në datën 23 korrik. Policia rrugore po përdor edhe dronët edukues për të zbuluar shkeljet që bëhen nga shoferët. Kontrollet e bëra kryesisht në zonat bregdetare janë finalizuar me vendosjen e shumë gjobave. Me qëllim shmangjen e aksidenteve të mundshme, policia e shtetit ka intensifikuar aksionet në rrugët që të çojnë drejt bregdetit të jugut. Uniformat blu për gjatë fundjavës që lan pas, kanë gjobitur 183 drejtues automjetesh që sipas njoftimit zyrtar, thuhet se përbënin burim aksidenti në aksin rrugor Orikum-Llogara. Masa administrative varioi nga 3000 deri në 10000 lekë, ndërsa vijet e re se shkeljet e qarkullimit rrugor ishin të shumta, nga shpejtësia mbi normat e lejuara te parakalimet e gabuara. Policisi ka ardhur në ndim për monitorim, droni edukues, por edhe mjetet inteligjente që masin shpejtsin. Me gjithatë shqetësi më vete mbetet edhe trafiku i lartë i shkaktuar nga dyndjet e turistve. Vetëm ditën e djeshme, qarkullimi rrugor drejt bregdetit në jug të vendit u rëndua nga radhët kilometrike të trafikut. Radha e gjatë e makinave niste që në hyrje të Vlorës për të vijuar më pas në të gjitha akset që të çojnë drejt plazheve të qytetit, por edhe në zonën e bregut që vazhdoi deri në orët e mbrëmjes. Vetëm në muajin maj në Shqipëri janë regjistruar 10000 automjete, por të dhënat tregojnë se fluksi i hyrjes së automjeteve të importuara ka qenë i lartë që nga fillimi i vitit. 6-mujori pari këtij viti ka zhënuar një numër rekord të regjistrimit të mjeteve. Të dhënat tregojnë se në këtë pjesë të parë të vitit janë regjistruar 50000 makina, nga 34000 që ishte kjo shifër një vit më parë. Rritja është 47%. Kjo rritje e makinave në qarkullim po ndikon edhe në uljen e moshës mesatare, e cila sipas të dhënave ka arritur në 12 vjeç. Ka shumë arsye pse mund vi kjo rritje e mjeteve, e importit të mjeteve regjistrime për herë të parë. Ndoshta një nga arsyet mund të jetë edhe fakti, duke u bazuar edhe tek shifrat, që vetëm në 3 vitet e fundit regjistrimet për herë të parë shohim që janë mjete të reja, janë mjete me kategori mjedisore europes kryesisht, pra mund të themi që ka një vjetërsi mesatare 12 vjeçare. Në krahasim me flotën e cila në tërsi është 17 vjeçare, regjistrimet e reja janë tregues që flota po rinovohet dhe mund të jetë kjo një arsye. Tendenca në rritje dhe me këto ritme e regjistrimit të mjeteve, sidomos në prag të sezonit turistik, ekspertët e lidhin me fluksin e turistëve. Një segment i tregut, ai makinave me qira, është duke u rritur vit pas viti, në përpjekje për të përballuar numrin e lartë të turistëve në vendin tonë, por nga po importohen mjetet. Vazhdimisht ka dominuar Bashkimi Evropian, Italia dhe Gjermania kanë qenë dy shtetet kryesore nga importohen mjetet, gjithashtu dhe Zvicra. Kemi shifra në rritjet për mjetet që importohen nga Korea e Jugut, gjithashtu edhe mund përmbëndim edhe shtetet e bashkurat Amerikës. Tre vëndet e para që kryesojnë janë Italia, Korea e Jugut dhe Gjermania. Me këto ritme, fundi këti viti duket se do të kap shifrën e 1 milion mjeteve të regjistruara në Shqipëri. Por si pas të dhënave në qarkullim, mendohet se janë rreth 750000 prej tyre. Sot janë hapur aplikimet për të përfituar kredi për blerje banese pa interes për punonjësit e administratës publike. Si pas Ministrit Blendi Gonxhi, aplikantët duhet të jenë të punësuar në Ministrinë e Brendshme, të Mbrojtjes, të Bujqësisë, të Arsimit, të Shëndetësisë ose në Ministrinë e Ekonomisë. Të interesuarit duhet të dorëzojnë aplikimin me kopjen e certifikatës së pronësisë për banesën që kanë në pronësi nën normat e strehimit, vërtetim nga kadastra që nuk ka pasur pasuri të palueshme në pronësi dhe marrëveshje notariale për bashkëtuesin. Afati i fundit i aplikimit është data 14 gusht dhe nga këto kredi të lehtësuara do të mund të përfitojnë vetëm 300 punonjës të administratës.
Një nga zonat që po tërheq vëmendjen e turistëve është edhe Lugina e Shkopetit. Pamjet e natyrës, ushqimet dhe mikpritja janë ato që vlerësojnë vizitorët. Lugina e Shkopetit është ndër zonat më tërheqëse në mat. Për shkak të pozicionit gjeografik si dhe elementeve që e përbëjnë, ajo po bëhet çdo ditë më shumë destinacion turistik. Ata që e frekuentojnë më shumë janë të huajt. Jennifer dhe bashkëshorti i saj vinë nga Zvicra. Jennifer thotë se në turneun e saj përfshiu edhe Shqipërinë, nga e cila ka mbetur e kënaqur. Ne udhëtuam vitin e kaluar në Spanjë dhe Portugali. Për këtë vit u menduam qatë se ku të udhëtonim dhe vendosëm të vim në Ballkan për të vizituar Kroacinë, Bosnjën dhe Shqipërinë. Ne i gjetëm këtë urë duke përdorur Google Maps, asgjë tjetër për tek saj. Më pëlqejnë vendet që nuk janë shumë të mbushura me turistë. Më pëlqejnë vendet lokale që janë të paspëluara akoma. E reja nga Zvicra thotë se kjo nuk do të jetë hera e fundit që do të vinë në Shqipëri. Madje do t'ja rekomandoj edhe miqve të saj kur të kthehet. Është hera e parë në Shqipëri, por nuk do të jetë e fundit. Kemi 2 javë këtu dhe deri tani nuk ka gjë që nuk më pëlqen. Mezi pres që të iki në Zvicër dhe të flas për eksperiencën time këtu, kur të kthehem do t'informoj njerëzit se si është Shqipëria në të vërtetë. Megjithëse ka potencial të jashtëzakonshëm për zhvillimin e turizmit, në Luginën e Shkopetit ende mungojnë hapësirat akomoduese. Sportistët që do të marrin pjesë në lojat olimpike të Parisit janë pritur sot nga kryetari i Bashkisë së Tiranës, Erjon Veliaj. Ai ka vënë në dukje investimet për forcimin e klubit të Tiranës dhe ka shprehur bindjen se ata do të kthehen me rezultate pozitive. Kur ne ndajmë vetëm pak ditë nga nisja e lojrave olimpike Paris 2024, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj priti 6 nga sportistët e skuadrës olimpike të Shqipërisë, të cilët janë pjesë e Sport Club Tirana. Kryebashkiaku shpreh se investimet në disiplinat sportive po sjellin edhe rezultate të mira. Për 6 sportistët e Tiranës, që janë 75% e skuadrës tonë olimpike, uroj vetëm sukses, vetëm një eksperiencë të mirë, fair play, e sigurisht uroj edhe për medalje. Ndaj dhe jam shpresë plot që gjitha investim që ka bërë Bashkia e Tiranës në forcimin e klubit dhe fakti që 75% e skuadrës olimpike vjen nga Sport Club Tirana, për ne nuk është një shpenzim, për ne është një investim. Është një investim jo vetëm në emrat e përveçëm, dhe në sportet specifike është një investim në gjithë kulturën. Kryetari i bashkisë nënvizoi se tashmë jo vetëm sportistët tanë nuk po largohen nga ekipi kombëtar, por edhe shumë talente me kombësi të tjera duan të përfaqësojnë ngjyrat kuqezi. Kujtojmë vitet 90 ku vektori ishte anasjeta, shumë sportistë shqiptar shkonin për një flamur tjetër. Ndërkohë që ku shikoj që për arsye nga më të ndryshmet, sportistët tuaj zgjedhin flamurin ton, them që gjërat kanë ndryshuar. Ky është një ndryshim për mirë, shton kompeticionin dhe garën këtu brenda nesh me eksperjenca që vijnë nga vende ndryshme dhe sigurisht që edhe ekipi ynë olimpik do të jetë kozmopolitan, pra me përjarje të ndryshme, ashtu siç është në fakt Tirana jonë kozmopolitane. Velia i tha gjithashtu se janë marrë të gjitha masat që ekipi ynë olimpik të ketë kushte dinjitoze edhe në Paris. Këtu mbyllet edicioni kryesor i lajmeve për sot. E hënë 15 korik, i uroj një mbrëmje të kënaqshme.